Jemi rikthyer në studio. Banka Botërore është shprehur ditën e djeshme që Shqipëria është e zhytur në korrupsion. Korrupsioni ka njohur një zgjerim të ndjeshëm në 6 vitet e fundit në Shqipëri dhe konstatimi vjen si pasojë një raporti i cili ka analizuar një sër kompanish që operojnë në vend. Pikërisht për këtë do të flasim për nivelin e korrupsionit në Shqipëri edhe nëse kanë funksionuar apo jo reforma dhe iniciativat e qeverisë. Me mua në studio është bashkuar Mateo Spaho, ekspert e ekonomie, dekan e Fakultetit Ekonomik në Universitetin Luarasi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, shumë kënaqësi zoti Spaho që rikthyer në 7:05. Mirë, të surprizon një lajm i tillë? Nuk më surprizon një lajm i tillë, më surprizojnë për masat e lajmit, ose thënë ndryshe, nuk më surprizon fakti që ka patur një zgjerim të korrupsionit në Shqipëri, sepse vetë tiu kur rritet numri i rregullave, përsa i përket detyrimeve që duhen përmbushur, kur rritet norma e taksave, natyrisht rritet tentativa ose tendenca për të bërë korrupsion. Dhe rritet edhe për masë e korrupsionit. Por, në fakt, shifrat e këtij raporti ishin më shumë se alarmante, sepse është një raport që bëhet njërë në 6 vjetë. Në vitin 2013, era e parafundit. Kur ka qenë edhe ndrimi i pushteteve? Rezultonte se rreth 20.1%, pra, e ndërmarrjeve të anketuara deklaronin se kishin përdorur praktika korruptive ose ishin ftuar për praktika korruptive nga ana administratës. 36% janë në raportin e fundit. Aktualisht, pra, kjo mas ka vajtur në 36%, pra më shumë se një ndërmarrje në 3. Pra tregon një rritje vërtet të lartë të nivelit të korrupsionit. Çfarë është edhe më e keqe, është që rajoni i Ballkanit e ka këtë nivel në masën 12%. Por nëse flasim për 11.9 deri në globale është 17.4%. Globale është 17.4, sepse natyrisht kemi Afrikën, kemi vendet e Azisë e kështu me radhë. Pra jemi 3 herë më lartë se sa mesatarja e Europës. 3 herë më lartë se mesatarja e rajonit dhe edhe 4-5 herë më lartë në raport me vendet të ndryshme të Bashkimit Evropian. Kjo gjë do të thotë se përsa i përket administratës publike në Shqipëri mundet të jenë bërë shumë reforma, por këto reforma kanë dhënë rezultate negative, sepse ekonomia nuk funksionon me ligje. Ekonomia ka ligjet e veta, pavarësisht nga ligji që vendos qeveria. Nëse ti rrit nivelin e taksave dhe rrit nivelin e detyrimeve, numrin e herëve që duhet të paguash taksa, ose elementet e burokracisë dhe biznesi dhe administrata që do të përfitojë, ka tendencën që të bëj korrupsion. Pra nëse unë si biznesmen kam një taks të thjeshtë ose të sheshtë 9 ose 10%, e kam më të thjeshtë për të paguar. Nëse kam taksën 15%, po duhet ta paguaj atë një herë në muaj, por duhet që të shkoj për sa i përket ndryshimit të emrit, por duhet që të deklaroj për shembull të ardhurat, por duhet që të pres për të vëshën, por duhet që të përmbush 1001 detyrime, që për te masës së detyrimit, pra mund të jenë dhe detyrime të vogla, por që më mbasin kohë, më mbasin energji, ose duhet të marrë njerëz shtesë në punë për të paguar taksat, ose për të evidentuar këtë gjëra, natyrisht tendenca ime është që të stresohem se më pak dhe të bëj sa më shumë biznes. Pra të stresohem se më pak me anën e shtetit, sepse do duhet të kujtoj që kemi 11-12 inspektoriate që inspektojnë pikërisht bizneset. Dhe pra gjithë çështja sjell një rezultat përfundimtar ku edhe punonjësit e shtetit e kanë më të thjeshtë të kërkojnë rushfet, edhe bizneset janë në thonjza më të detyruara të paguajnë rushfet. Mirë, ka shumë rregulla që domethënë në këtë logjikë ka shumë rregulla që duhen zbatuar edhe biznesi ka të pamundur të harxojë kaq shumë energji për të zbatuar dhe kur sten më tepër kohë duke dhënë rushfet, kjo është logjika që funksionon. Kjo është e para, ka dhe një element tjetër që edhe në rastin se ti do të zbatosh gjitha ligjet, duhet të gjesh të drejtën. Pra në momentin kur të bllokohet një maune në dogan, në momentin kur administrata tatimore të vendos gjë kur ti nuk e meriton, për të fituar kohë, duhet të shkosh dhe të apelohesh në apelin tatimor brenda ministrisë, pastaj jashtë ministrisë, pastaj në gjykata e kështu me radhë. Pra, dhënia e drejtësisë atëherë kur jepet, sepse nuk është e përhershme kjo gjë, atëherë kur jepet do shumë kohë. Dhe zë shumë kohë. Kështu që në fundit nuk i futen fare kësaj pune dhe po patën mundësi
përfitojnë nga rasti. Mirë, ka shumë filtrat në këndvështrimin tuaj është problem strategjie, pra qeveria ka një strategji që mund të jetë e gabuar me vendosjen e kaq shumë filtrave, apo është e qëllimshme për të përfituar apo për ta vendosur biznesin në këtë situatë i cili do të detyrohet më pas të japë rishfet për të zgjedhur punë? Në momentin kur nuk do të kishte faj, mundet gëbosh një ose 2 vjet, pastaj shikon tendencën. Pra, ke kohë për të korrigjuar, por ne kemi 6 vite distancë dhe diferencë nga 2013, nga kur është bërë raporti farafundit, dhe qeveria, me anë të Ministrisë Financave, por edhe Ministrisë të tjera të linjës, si dhe Ministrisë Biznesit dhe Sipërmarrjes, ka gjitha shanset dhe mundësit për të parë realitetin. Fakti që ka vijuar kjo tendencë dhe është në përkeqësi me sipër, do të thotë që këtu nuk është thjesht një çështje gabimi ose gabimi strategjie, por ka një tjetër strategji që është ajo që do vësa më shumë bariera dhe pengesa tatimore dhe jo tatimore biznesit. Pra, është çështje që ta shikosh biznesin si partner për rritjen ekonomike, për mos të thonë si aktorin e vetëm, ose ta shikosh biznesin si një lop për të miel dhe angelit apo jo qumësh për të tjerët është çështje tjetër pastaj. Mirë, qeveria por edhe ministri her pas here ka thonë që ne jemi në një fushat të madhe kundër informalitetit në Shqipëri, ndërmarrim iniciativa të shumta, ka funksionuar sepse nuk më duket, sepse nëse korrupsioni është rritur nga 20 në 36% të bizneseve, më duket se ka ndodhur saktësisht e kundërta. E rrithem dhe njerë, ekonomia ka ligjet e veta, nëse ke taksa të ulta, nuk ke leverdi të bësh informalitet. Sepse më mirë paguan taksën dhe nuk bën 1.001 paravolire për të trukuar bilancet ose për të rregulluar gjëra të tjera. Sepse edhe trukimi bilanceve, edhe informaliteti ka kostot e veta. Në momentin kur bëhet e leverdishme informaliteti, pra kur rriten taksat dhe barierat jo tatimore, pra pengesat e tjera, atëherë natyrisht biznesi është i detyruar që nëse do të dalë me fitim, duhet që të paguajë të gjejë mekanizmat alternative, por ndryshe mbyllet dhe në fakt në këto vite kemi një situatë ku në raport me vitet e kaluara numri i bizneseve që falimentojnë është rritur me 70%. Dhe gjëja që është më e rëndë, nuk është thjesht, se ky nuk është një lajm në vetvete, është një lajm që lidhet me ekonominë reale dhe faktike. Fakti që biznesi është i detyruar të bëjë korrupsion, do të thënë që nuk ka para që të bëjë investime të reja dhe nuk ka vende të reja pune. Vitin e kaluar Serbia ka krijuar 40.000 vende pune vetëm në industri. Nga Shqipëria ka nikur me letra 38.000 të rinj, po vetëm vitin e kaluar. Pra, ata i kanë mbajtur, ne i kemi hequr. Raporti fundit nga 3.2 kishim zbritur në 2.6. Pra, Doing Business, prap i Bankës Botërore, tregon se Shqipëria ka humbur 20 ca vende. Janë 10 mini tregues që tregojnë se aftësia e Shqipërisë për të konkuruar në ekonominë globale është zvogëluar, është reduktuar. Përse edhe kjo nuk është rastësore. Sepse të gjitha këto 10 fusha, janë 10 fusha ku qeveria mundet të vendosë dorë, mundet që të ndërhyjë në rregullimin e këtyre fushave, dhe duke filluar nga thjeshtësia për të paguar taksat, sot në Shqipëri presioni fiskal është 36%, ndërkohë që në vendet e tjera të rajonit është nën 30%. Jo vetëm, por në Shqipëri shpenzojnë 46 ditë pune për të paguar taksat në një biznes. Po nuk janë online sepse është folur kaq shumë për digitalizimin, për sistemet online. Po, është folur shumë dhe janë shpenzuar të shumë lekë. Nuk funksionon, Situata reale është kjo që po themi, sepse natyrisht që është janë shpenzuar para për digitalizimin, është e vërtet, por nga krau tjetër jemi në këtë situatë. Pra, ose bëhet një reformë ashtu siç duhet, ose më mirë mos e bëj fare. Dhe situata është që jemi bërë me qindra gjysmë reforma, të filluara me vrull të madhe, me fushat dhe të lëna pasdore. Ku jemi me luftën anti-informalitet? Filloj me biznesin e vogël, ndaloj, po me biznesin e vogël. Ndërkohë që pjesa më e madhe e informalitetit bëhet nga biznesi i madh. Ndërkohë që ka dhe një çështje tjetër, që gjithnjë më shumë në ekonominë tonë ka gjithnjë më pak konkurrencë, pra nuk ka gjithnjë më pak tendera, por edhe shteti që është një pjesë jo vogël e ekonomisë, sepse përbën rreth 30% e ekonomisë shqiptare, aktiviteti shtetit, ka gjithnjë e më shumë PPP-ra, pra jo tendera, ku më i miri fiton,
por para të drejtë për drejta, pra me fitues të paracaktuar, kur nuk ka gara. Oferta të pakërkuara që është diskutuar. Oferta e pakërkuara s'ka ndalë më veten, dhe kjo që do të thotë që nuk ka më treg, nuk ka më biznes të lirë, ka vetëm klientel. Dhe ata që nuk janë klient, pastaj shikojnë ta timorin të dera. Zoti Spaho, ky është një lajm që vjen në vazhdim në shumë lajmeve të tjera të cilat duket se kanë pothuajse të njëjtën natyrë, sepse në fund të ditës ne kemi një rritje ekonomike që është gati gjysmë e asaj që ishte parashikuar në fakt nga qeveria në fillim të vitit. Kemi Fondin Monetar Ndërkombëtar që vazhdon të bën thirrje që kujdes me PPP, kujdes me koncesionet, kemi raportin e Doing Business që na kishte spritur me shumë të poshtë. Të gjitha këto shifra, gjitha këto rezultate të duket sikur lexohen edhe ka të paktën projekt buxhetin e 2020-s, një lloj reflektimi për të kuptuar se si do ta zgjidhim, do ta nxjerrim vendin nga kjo. Mund të shkojë disa raporte të tjera, më e hapura është ajo dhomës tregtisë italiane, që thotë një gjë shumë më të rëndë se kaq. Thotë dhe natyrisht Italia është partneri jon tregtar më i rëndësishëm. Më i rëndësishëm. Që thotë një gjë edhe më të rëndë, thotë kemi arritur në pikën kur nuk dim se ku duhet të trokasim për të zgjidhur problemet. Pra ata nuk thonë që administrata nuk po na zgjidh problemet, por kemi arritur në pikën ku nuk e dim se cila ministri merret me çfarë. Okej. Pra gjë që është edhe më e rëndë. Pra nuk dim ku të plasim kokën, e thënë shqip. Pra kjo është shumë më e rëndë dhe tregon edhe se biznesi italian, që ka qenë ai më i hapur ndaj Shqipërisë. Dhe mbështetësi. Dhe më mbështetësi, qoftë me bizneset vogla, qoftë me më të mëdha, është në një situatë ku ka ngritur duart lart dhe thotë, unë di ku të shkoj një herë, jo më të investoj para të tjera, pra për rritjen ekonomike të vendit dhe për fitimin. Shikoni një qasje për ta zgjedhur këtë situatë? Po fare, sepse në fakt kanë kaluar 6 vite e ca. Edhe përpara biznesi kishte probleme, ishte 20% pra niveli i korrupsionit, pra të biznesit që pranonin që bënin korrupsion. Por situata është që nga 6 vjet përpara ne kemi pas një rritje të taksave, një rritje të detyrimeve, një rritje të kontrolleve dhe nuk kemi parë së paku të kishte patur rezultat në buxhetin e shtetit. Nuk ka patur as rezultat në buxhetin e shtetit, pra shteti nuk ka mbledhur dot më shumë të ardhura. Dhe ndërkohë që gjë edhe më e rëndë ka ndaluar investimet. Nuk ka më investime të reja në infrastrukturën publike. Edhe ato që thuhet se do të bëhen me PPP-ra. Pra jemi në një situatë dhe arsye pse s'kemi është sepse fatura do shkojë për koncesionet, pra për pagesën vjetore të koncesioneve. Pra jemi në një situatë ku Shqipëria dhe qeveria nuk ka gjë tjetër në dorë veç se të ndryshojë rregullat e lojës dhe normat e taksave. Se përsa i përket investimeve nuk kemi më gjasa. Është e lehtë për ta ndryshuar këtë situatë, për të ndryshuar faqen e kësaj situate nëse do të ketë vullnet nga qeveria? Shiko, është një ndryshim tërësor i mentalitetit. Pra e kam shumë të vështirë, për mos të pamundur, të mendoj që një situatë në të cilën qeveria po përfiton, sepse fakti që mban këtë situatë në 6 vjet do të thënë që po përfiton nga kjo situatë, nga kriza e biznesit, ta ndryshoj dhe të zgjedhë një situatë në të cilën ajo nuk përfiton gjë dhe të përfitoj biznesi, biznesmenët dhe punëtorët e biznesit. Pra 85% të shqiptarëve që punojnë në biznes dhe në aktivitet privat. Ndërkohë që situata po bëhet edhe më rëndë sepse edhe ajo pjesa 15% shqiptarëve që punojnë në administrat po fillojnë të shikojnë që po ju vonohet edhe rroga. Në muajin nëntor kemi vonesë të rrogave. Pra, thesari shtetit... Për ato bashkitë që kishin dhe probleme me sigurimin shoqëror. Pra, thesari shtetit jo vetëm nuk i paguan detyrimet punonjësve të vet, por ka arritur që jemi në një situatë ku ka filluar të ketë dyshime edhe për pagesën e rrogave, jo më për të bërë investim në ekonomi. Pra jemi në një situatë ku sidomos dhe tani kemi buxhetin e ri të shtetit që duhet të aprovohet me paketën e re fiskale, në vend që të merreshin masa të drejtë për drejta për zgjidhjen e kësaj situate, nuk është bërë asgjë dhe paketa re fiskale janë vogëlsira dhe nuk parashikojnë ndryshime për vitin e ardhshëm. Mirë, edhe një pyetje në fund, lutem, se do kishte dalë një statistikë para disa kohësh që thoshte një fëmijë që lind në Shqipëri lind me një borxh 3200 euro për shkak të PPP-ve dhe të koncesioneve. Dëgjojmë her pas here deklarata edhe nga opozita e cila thotë në momentin që unë do të vi, do të rishikoj edhe një herë koncesionet edhe PPP-t. Në fakt janë deklarata që çdo forcë që është në opozitë, të paktën realitetin shqiptar i kemi
kemi dëgjuar. Mendoni që edhe nëse do të bëhet një gjë e tillë dhe nëse do të rishikohet, do të ketë kosto ekstra, kosto të tjera financiare për qytetarët? Kjo është çështja. Çështja është që nuk do të jetë një gjë thjeshtë, sepse ato PPP-ra janë firmosur me anë të kontratave. Pra janë kontrata të caktuara dhe natyrisht qeveria e re që do të vi, do duhet të gjejë të gjitha defektet e kontratave për të hedhur ato në gjyq që të fitojë gjyqet. Një herë kanë kaluar dhe me ligj. Natyrisht kanë kaluar dhe me ligjin. Okej, ke parlamenti do ndryshoj ligjin. Nuk është kjo çështje në vetvete. Çështja është që gjithsesi edhe për të ligjit ti ke një kontratë në dorë. Dhe kontrata vetëm në gjykat zgjidhet. Kështu që gjithë çështja do të jetë edhe anullimi i këtyre PPP-ve do të jetë një çështje e gjatë që do të marrë kohën e vet, dhe ndërkohë kostot do vazhdojnë t'i paguajnë qytetarët. Çështja ose elementi i parë do të ishte se pagu të ndalojmë PPP-t, mos të vijojmë me këtë situatë, dhe pastaj të shikojmë se si t'i reduktojmë sipas hapësirave ligjore që do të gjejmë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtu mëngjes me mua në 7:05, uroj një ditë sa më të mbarë dhe punë të mbarë. Ne do ndalemi tashmë në një hapësirë të shkurtër të reklamash, më pas me mua në studio do të jetë një kampiones, Luiza Gega, do të flasim për të bërë edhe një bilans të 2019-s me të, çfarë presim nga 2020 dhe se si janë mëngjeset e saj.